Gjykata e Apelit në jurisdiksion të përgjithshëm nuk e ka shqyrtuar kërkesën e Fredi Beleri dhe Pandeli Kokoveshi, të cilët kërkonin shpalljen e palishme të arrestimit të tyre dhe shfuqizimin e masës së sigurisë të dhënë nga gjykata e Vlorës. Gjyqtari i çështjes Fuad Vjerta vendosi që këtë kërkesë t'i delegoi për shqyrtim gjykatës së posaçme, pasi dosja tashmë i ka kaluar SPAK-ut, ndërkohë Beleri kalon qelinë para burgimit 313 në kryeqytet për të qëndruar në Spitalin e Burgjeve, pasi ka shfaqur probleme kardiake. Edhe i arrestuari tjetër Pandeli Kokoveshi vjen të marrë trajtim në qendrën spitalore Nën Tereza në Tiranë, ku ruhet nga efektiv të policisë së Burgjeve. Krahas apelit të përgjithshëm Beleri dhe Kokoveshi kanë depozituar kërkesat në gjykatën e posaçme, në shkallën e parë dhe në gjykatën e posaçme të apelit, duke kërkuar në të gjitha rastet lirimin nga qelia për të hetuar në një mas tjetër sigurie. Fredi Beleri ndodhet në burg që prej datës 12 maj, pasi akuzohet për blerje votash. Ai është shpallur fitues i zgjedhjeve nga KQZ si kryebashkiak i Marrës, pasi u kandidua nga koalicioni Bashkëfitojmë. Megjithatë, ai ndodhet në qelinë në masën e arrest në burg dhe pamundësia për të bërë betimin mund të jetë një arsye që ai ta humb përfundimisht mandatin. I vetëdijshëm për këtë rrezik, Beleri ka angazhuar avokatët e tij mbrojtës që të bëjnë çdo përpjekje të mundshme për të fituar lirinë.